E dinte i biri kur i kishte lindur babai. Një dit, djali Nastradinit, që ishte shumë i zjuar, i thot: Baba, unë e di kur linde ti, kam ngrënë dhe petulla. Nastradinesha, që nuk e kuptoi fjalën mirë, e pyet Nastradinin për cilin thot ashtu. Mos u zemëro, përgjigjet Nastradini. Për mua, thot, një djali tillë, që është shumë i shkathët, si mos e di këtë?